Selam aleikum të nderuar dëgjuesi, ju përshëndesim gjithë juve që po na ndjekni taku me bashkë me edicionin më të ri të emisionit edukativo fetare. Me neve në studio është profesor doktor Shefqet Krasniqi. Profesor, selam aleikum, mirë se keni ardhur. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuhu, mirë se gjej. Po. Ma bëjnë me dijet që e kemi dëgjuesin e parë, alo? Alo, Rama? Mirë mrama, urdhrani. Po pa qërë me folë pak me hëllë që në që së banë? Po pa ti të urdhra. A jam apu dhe gjuhë? Po po, sepse jeni direkt në emision, po ju dëgjojmë, po ju dëgjojnë edhe profesori urdhra. Na, okej. Okay. Selam e lekerë normal, kam respekt të më për ta, edhe që shabo që të bingë sëva, që shamud me taku me pini pofe pofe të një era. Po po, inshallah, aleikum selam, si e, mujna. Sonë e shpesh që në diterizoj, ta ma kur di, vi shpesh për ka Prishtina, kësha po që e kam respekt, është njëri mirë, që e du, të po sërë po këtë njerë me zatit lajtër me ti një kofe. Inshallah, masët kalen koronavirusi. Ok, sonë të tërë vëse që vinë të sërë, vëta në kam e këshirë që nëmër e kam të trume, kur di kam e shumë të kam e sërë. Allah e trujtë, falënderit. Amen, hoq, falimderit, selam aleikum, salam aleikum. Selam aleikum, da të trujt, falimderit, zëtë që përbleft, ty e tamve. E përshëndesim dhe gjusin, ndërko që ju mirëprisim juve të tjerve në 024-156-614 i hapur, një vazhde me pytje tjera, sërështë kemi të bëjmë profesor me një tjetër çështje familjare, thot hoqë ndërru, unë jam një nën e 4 fëmijëve, kam qenë martuar dhe jam menduar nga burri. Fëmijët jetojnë me mua, por nuk kam asnjë ndihmë financiare për fëmijët nga baba i tyre. Në këtë rast, thot, a kam të drejtun që të kërkoj ndihmë nga baba i fëmijëve për rritjen e tyre? Ja, ki drejt, po është obligim i babës me të ushqy fëmijët. Për ata, tek ne, ku ligjet nuk funksionojnë si duhet, motrat dëmtohen shumë kësa raste, përndoshe dhe djemët, veçmë këtë rast motra, këtë rast, sepse ligje është shumë i ka dalë shumë në detyrimin e burrit, babës fëmijëve që mjau, më falë, mjau bo pagesën në shpenzimet fëmijëve vetë. Është shumë i ka dalë shumë, ma dje, ndoshe dhe nuk ka baba, dhe s'ponën heqë. Dhe kësa raste dëmtojnë, fëmija dëmtojnë të nana. Dajt nuk e kanë obligimi të shqyë fëmijën e tu. Ti vetë nuk mundesh, baba nuk ka se nuk dënë, dhe tani të me dalë të me përnu, nëse ku të dijo. Për ata në kësa raste, më më dhime në votat kër i marën fëmijën. Më ngu vlam, që të hoxën e vogët, fëmijën leja babës vetë. Babës vetë, ajle i këlletiman, ajle të kujdeset për ta, zëtë e bëfë qarën. Pas ta është edhe elementi tjetër, se gruja cële ka 13.004, ku martot kja? Kush e merë një grua me 4.000 që dopi burrit? Kush ta merë? Dërsa burrim pëse i ka 4.000 për pëse i ka 4.000 me grune parë dhe që asin nuk jetën e në shpe, ta mërë me në herën, ne e tërmen ta mërë dikush. Ma dje vajzë e reje, shumë e reje. E kje i bije, t'ja lëshua vend të dërkujna, barën e burët ja morët i mja rritë thmin, edhe i bënë se pa me grua tje, t'i vunë. Vunë për burë, vunë për financat thmive, vujtje mas vujtje. Po, ki se vabë që këshu e thminë, a mo tani ki e punën tane, jetë pa burë. Në së rrasë të mas mirë tja është, thminë me lanë burët. Nëjse, së dhe që tjetë drejt ki me lipi burët, tjofë me legje, me gjëgje, me njerëzë, me qëka të. Sëpse aje ka obligi me këshu thminë e vetë. Thminë e tine. Po. Vjen dhe gjusë i radhës, alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, urdhroni. Desha me për një pykje, e ka më vajqyshën e ta të dyje, edhe ta në respektuaj me këtë edhe ku dhe në bërë bërtet që shka thët. Edhe është në atyme një katalikë e shka një atje, kjo është në Sivën, është në rëve të nërgjëve. Që është? Edhe grune ka gjallë,
Në fëmë këtë të në gjallë për shkane atje, e hajnë të nëzijem të kur këta etapet të shkane bo. Kur shkane? Me duar që së tapet, të le fa fjallë të ndodra. Në përëndim të kona? Ja, në Kosovë, në Kosovë. Gjyshi është i martuma, po? Po, po. Ashtë e kokë në të më thonë e ka marë tjetërën. Si e s'katolike. Po, po, e kjartë, e kjartë, e kjartë. Mirë, falim derit shumë. Ne ty po të përshëndesim, a e keni t'kjartë përësër? Po, martu me gru dytë. Po, është i vjetër, thot i ka 82 vjetë dhe del gjatë gjithkos në barë, bën probleme, full fjallë jo t'hishme, shkon pas taj gjithë, pas në hinë e vetë të gruja dytë po, atje. Po, meselja është, talkonë e dytë nuk e dim, nëse ka me një qa, është e drejtë tina në këmëllimin dhe luna. Martesa me gru dytë nuk lidhët me mosh, në nuk e ndërët me lidhët me mosh, se hinë e gjëra me njerës. Martesa me grup dytë nuk lidhet me mosh. Pra, e që i bije, ka 20 vjetë, bënë marë dytë, një ka 14, hajde bënë dhe i dikon, një ka 16, zba heqë, bënë të 14, zba në dhe ma heqë. Ja, së shkëm, kërkëm kështo. Kërkëm nuk shkëm. E tani dhe gjana tjere nga ditë halën veti, bëm bëm e pleshnijem, për në për heretën, së të mdekë, se ato mesele tjera janë, mesele tjera. Por, nuk e dimni, mes, ato nuk uzena me ndërhyjë. Ama, pse aje është i rëbëluar, pse është i vrasht, me thonë, silët ju mirë keqë, së fëdysh me gjithë prejhë matë matë butë, me familë kjo është keqë, për një burplak, së të mdekës, por, s'ki që e banë, dhimët plaku, jo ju, sëpse vend që në silë mirë, e me lanë fjallët mira, e me lanë veprat mira, e nesëra në ashtë ta ka deke, në ashtë ta dimni se pret, në ashtë ta vera se pret, e mu lutë ju për ta, e me kënu rahmet sartë që kujtohet, pa nuk e lodhin krytë, nuk e lodhin krytë, pa më të marak me ditë a falet aji, a falet, për nëryshën nëse s'falet, mëso që ditë heqë, nëse falet është pak që di dhe nuk i ka hije dhe ma heq, muslimën në pesko namaz, e me i fyje, me i shaj, me fol, fjallë, jo tjeshme, të pahjeshme, për familje, për djeme, për eje, për një, pa që ata për të këqyre në për dojnë, nuk kanë regullë e po. Mungesa e etikës, mungesa e karakterit është smundje madhe në shëqëri, është smundje madhe të këndiviti, ai që nuk ka karakter, edukat, kultur. Allah e drejtoj të zëftat e neve tamë, po. E kemi, mësa duke të qusin në radhës, alo? Alo, mirë. Mirë mrama, urdrani. Salam aleikum, vëgjë. Aleikum, salam. Dhe ishte, në gjithë pak mësit smunje, pasi është, pasan të olin e budem. Së parëm, do të nështë të më të mene dim që zdo gjëmë të i zotë. Edhe nëse vjen dherët të i zotë, edhe nëse vjen të një e, në të më të gjë familjën e zotët. Për që të smunë dhe pash, unë se si, më ndim jam që është shëhën, është qasë shumë e modhe, so që së kompojnë të mundë dhe vrejtë, pas në për libra, as kërkojnë që ka ndohë në qka se në historikën e dhimit të pora. Ka ndohë së një atëm në për shtetë të atëmë, më gjurë që për kja dhe më zëllu për të blubi. Dhe pash për rëndësin, rëndësin se e ka kjo smundje, nuk ka mujt në shkullë se në të në ikë, pa në i në e mërën pej. Ma me të dhe selam, dhe se për anë e direkt në Koran, për në finë në që është shikja, në vërmosa që është shikja. Këto, pash të posë, të posë këtë nëngë, i këmë dhe liba që ledze, i këmë dhe tuat, për gjitha rima të vëtë kanë, edhe këmë i këtë i lëzu për të dyte, me që qëllë në mund me gjithë një shka një përgjigje për që të punë. Vetëmën që këmë i pak me gjithë, të konë një liber, të në ndikë 2013-2014 që jamej të është ofër. Me një ka dhvizë, ku i në mërën, të jamej e selon në gjashaja të jamejtet, që para të nuk të jamejtet, në ndërtu, pastaj një të lëmi që do t'i bjerë dhe do shfaktoj dhe këtë mëve, si dhe e gjatë që i dhe dheleve. Të t'i ke spjegu në libe dhe në që kjo ka që jenë për në mërtojnë, për këtë në hapsim në këtu që një nuk me ndodhët edhe në tarmën për i sëmë një tjetër.
Tjetra sa më kalon këtë përshtypje, u kohë një koment ju te, se këtë virus hort dhe mund është të njashë me, pashtu të rrë shkenstot me virusin SARS, që kontraktina. Vjetën dhe zëmë. Po, po, është falë. Një koment të ju te, dhe se një të citaj. Po. Në ditë të sërme është përhojë për smindja asides e cilë është e kjetruse. Njëtë përmënduën me zdo kështë me gjithë i lashin e kësaj smindje, dhe këmë ndizu njerës duhet të larguen i moralitetit. Basë këtina është nëse njerës nuk të larguen i moralitetit, edhe si për të gjithë i lashin këndër asides, Allah e ko për të dërgu një smindje tjetër dhe kjetruse. Kësha po se pak me këti pak në qitë kërën, 2013, ka këmë ndu në qatë kërëm në asifu pak më gatë. Përse si e thelbë të kuptuën, në të kërëmë në si pak më gatë lidhë me që të të tonën së që kërë në libe tonën. Mirë, faleminderit për pyetjet, ne ty po të përshëndesim. Në të qërëshe, selam aleikum. Aleikum, selam. Atëherë, profesor. E ty Allah në gjënë të qoftë. Të the, atë qa i kësha thonë, në the ti. Unë kam sekur në libërën që ta të shajet e kiametit, se për shajet kiamet është me që zotis mundje treja, është fjale për mërtanët që kemi thonë, që kemi komentu në hadithet se kja dhe ti. Pastaj, prej shajut kiametit, të afru kiamet të që zotis mundje, të cilat nuk kanë qenë të njohëra të këtë partë të tyne. Prej shajut kiametit, dë vogla, gjithmonë është me dërgu zotis mundje të reja, të cilat nuk kanë qenë të njohëra të këtë partë e miletit, njerëzve. Si për shambull sida, ose përmende. Nuk ka qenë njohër, e ka dërguar i madhe zëtë. Dhe smundje tjera të një pas njëshme. Sa dhe që zbëllojnë i latë që kam e që zote smundje tjera, a kam thanë 13-ën kërë pas ke lezuti, edhe për e them tash në 20-ën. Kjo është një sprovë prej Allahut. Një qërtim. E ke pakur dikush qërtan, apo një tërheqje e vrejtjes. Për ata Allahu, kërë përmenë sprova, pëthët, për shamull, o në blu, o bëllohu në hëmbil hasenati vë sejati, lallohum i rgjion. Dhe i sprovojnë njerëzit, me të njëra dhe me të këqia, nashtë të këthejnë, pra sprova, me qëllim që më këthy njerëzit në rrugë të Zotë, nështë ku këthejnë në rrugë të Allah që kanë shërë rrugën e Zotët. Dhe ka thonë Allahu, dhahar el fesadu, fil berri, wal bahri, bima kesebet, e i din nasi, li u dhikahum, ba adhëllë dhe jamili u lalëhum, jërgjion. O është përhap fesadi, në tokën deti, në lëmejnë, fshatna, gjithë kanë. E përhap fesadi, tani këtu ka komente, mungesa e perimeve, barfërije, skamje, smundje, tjere, tjere. Për shkak, për dhe të zoti, të asajnë që kanë bo njerëzit, pra në klapat gjënarët njerëzve, li u dhika hum, ba'da, ledhi, amilu, le'allë, hum, jërgji, hum, në mënyrë që ata të shijojnë pak, frytin e punve që kanë bo vetë me dur të veta, dhe krejnë fond, nashta ta këthejen. Qërtim, kjo është qërtim. Pra Allahu dënë me qërtu rëpë të vetë, se me dhe shpi dënu i bërrash me tokë dhe së në nërë kërkosht, dënë me qërtu Allahu rëpë të vetë me format të ndryshme, Kjo është një shenjë qartë. Pa më vërësisht që ka thujnë njerëzit, se kjo komu kuptu në tardhmen, komu kuptu, e tani a përhapet e vërteta, apo përhapet e pavërteta dhe vërteta mbetë një pjesë njerëzve që është tjetër, por do të ketë hëllumtime, do të ketë edhe spekulime, ka herë kjesë mundje, erë pikines,
ارپ امریکه ارپ روسیت ارپ اتیهیت ارپ کاهیت الیندیا اپرندم ارپ شتازوه ارپ شپازوه اردش بیزوتیت سپکولیمه مندیمه اتیر اتیر ولی چه خانیست نیرزد مفول پرته یه خانیست مفول سیده چی تیت کش ده چه با سبب پاثان زوتی که نکش با یا شپیر هر نک دالین پاثان زوتی نیه نک دست پاثان زوتی نک دست اللهو که داشت چه میکیت سپرو دوگل اما شم دوگل میشتی کریت بوتن چه پاثانی تاشن کارانتین تب تب من بیل Veşin Balkan ve dal. Hiç bu aş diyor. İmacına. Tüşebiyen zoti niyarız ve. Dan mi kalzı olsa eşit zat. Yo niyarız et. Dan mi kalzı olsa yo niyarız. Nükpe deni ki kini vennin. Yo kini venn ve kalsi niyeri. Yo se zat. O yo niyarız. Mesi bani padreyt ut yer ve. Mesi bani padreyt nyanit yetret. Mesi bani padreyt vetes. Shumë sen e tjera. Pas taj këtu ka dhe dobi. Të meshmet mledhin men. Të meshmet vedjesohen. Të meshmet vishtohet imani. Do të apeshe zoti jam? Apeshe? Meni mi kërëp. Po Allah hati kofshin fal. E kanë shkatruar një ushtri të plot. Ushtrin e mbretit në mërët. E cilja ka qenë ushtria në të zaman pej ushtrive vetëm në botë, nëse katër njerës njifet në botë që kanë sundu botën, një për i tyre në mrudi, në kohën Ibrahimit a.s. Allahu me miskoja e ka shkatruë ushtrin e ti që ka pasë ushtrin më të madhë në botë në të zaman. Dhe këtin Allah ka që një më miskoj një dhe ka hien birt hunës e ka shkuën tru e ka hongër trunit dal nga dal. Allahu dën me kalzu njerëzë me senet vogla, se në kresat zotit, me skoja kresat zotit, ama dhe mikrobia dhe viruse kresat zotit bre. E kjo ndikon të njerëzët e meqëm, më këthy, më vedjesu, mja dit një metin, shëndetit, liris, shokve, meqve, Ta është sënërë me shokë, sënërë me meqë, sënë shkon shkollë, sënë shkon punë. Jena të prevunë për shumë seneve. Në gjamiën e për mujnë me dole madhuru Zotë me madhuru Allahun. Pra Allahu të barë kjo tala, qënë kësës mujke nuk kam e zgatë shumë. Kjo shpejti kam ndër prej, me emrë Zotët. Por, kam e që Zotë senit tjera, në stopë. Të barë kjo tala. Inshallah kalamet mir. Ja Rabbi, ne muslimant vedjesohen, inshallah atjer vedjesohen. Inshallah atjer vedjesohen. E cek edhe pak atë pse për para së mund nuk ka pasi për hap ka të shumë. Shqeqa, mërtoja shumë e aranë se sa kja. Këtu panik ka, nuk ka shumë rëzik për vëdekë se ka panik. Rëzik të madhë për jetë, ka së mundja, kur sit të kap njëri jonë, Hala pa morve që kapi vdeqaj. Hala pa zbëllu e mytë. Nëse ke pa në për në katune, theshen hastalaku i pulave këtë nëherë, këna ka të vëgjel. Dhe e vreshëm na që një pulle ka njës ka pak, më luhat ka pak me hupe kuj libri, aje në vend diske. Mortaj ka qenë që ashtu. Ka pas mundje të tilat, të cilat, më rana dit e vdesin me mira, Kujnat janë gjepë, për një 70% njënzve, i shkatran, i bën për veti, likfidan, mund pështojnë 3, 4, 5, 10, 15%. Ndërsa të kjo është në ryshe, tu ka panik shumë. Ana tjetër, është përham këtë botën, sepse botë është botë si një fshatë. Për shambull për para, është përham një smundje një ndi, diko në shekullën 18. Në kelkut
dhe ka ndodhë vdekje, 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 kërkut këta arabës për din sen atje, se s'ka lidhje me zvete, s'ka kontakte. Anët smundja vjene për mjetë haqjit, haqjive. Kër vjen kohë e haqjit, e bin disa haqji, ata ka nërën kam atëherë, e bin smundja në mekën me ti. O, zëtë, me ka 1000 haqjin ditje ndekë. Me ka 1000 haqjin ditje ndekë. Dhe ndëtruhet në atë kohë më shirë qabën. Disa ditë, se kanë thonë dhe qka po, për dhe nuk dhe me pështu asë një. Pas një kohë që asë mundë, ka të mërtu në Afrikë. Po të Afrikës nuk kanë ditë që është në Arabi, Arabë se kanë ditë që është në Indi, sepse lidhet me zvete kanë qenë të dëpta, zbehta, haqji ka bashku, po mësë është haqji, eventualisht në i trekti, s'ka lidhje. Ndërsa sëtë shkoj njerëzit në kine vinë për ditë, për ditë zotit njëz nga 4 anët e botës shkojnë në Kinë. Dhe marrën për atjejt, e kanë marrë dhe kanë prunë për Evropë, e në Afrikë, e në Azi, e kështu më rapë. E kanë qënë për Amerike. Levizjet, shumë të atë njerëzve. Por nanën tjetër zotit ka dashë që ka ilaqe matë forta si për para, se sa për para, për ndryshe, koko. Allahu na mëshiroft, ja Rabbi. Allahu na mëshiroft, Allah. Faleminderit. Mashallah të koftë, Zotit të rujtë ty. Ty, Zotit të rujtë, mashallah, paske sens shkencor. Allah të rujtë, mashallah. Le për shtypje shumë. Duke se kemi edhe një dëgjues, alo. Alo, salamun aleikum. Aleikum, salam, urdra. Respekt për rogjën e ndërru. Faleminderit, gjithashtu. Desha një pytje t'ja bëjnë. Po. Muslimani, për shembull, ka drejt me një për shembull në kishë. Edhe me bo namaz, për shemën. E për që me bo namaz? Njaft kina gjamija, elhamdulillah, po dësha me e dit për shemën, ka drejt muslimoni me bo namaz në kish, për shemën. Ves për që, fa? Po, dësha me e dit këta, se kishtë një përpet dhe botë me një ditë të tritë. Dhe të shimë që s'kje drejt, a kuptam? Tamam. E desha me dita kje drejt, u me dit që ka drejt, po desha t'i vërtetoj këtë shoqëminë pak. Tamam. Allah e të mërë. Mirë, falim dhe shumë. Amin, gjithë dhe shumë. Selamun aleykum. Aleykum, selam. Në pare, kish është tokë zotit, vend e zotit. Namazi në falë në kish është i pranum. Nuk ka arsye mos më pranu namazi në kish. Këtë meselje kanë cekur e lëmaja tonë mëti. Kë nuk ka pimeje. Kë është mëti. Ka minimi vjetë. Shambull, jë rrugës të ke hecër, ftafti madhë, vape madhe, shi i madhë, frigë, lodhje, etjere, dhe zatej dikon rrugë një katedrale, një sinagogë, një manastir, se manastiret zakonisht ndërtohen periferi. Shambull të teknikë, nëse të pënduke ti ma qdo njësë, por të edhe të jo atë ortodoksë, dhe teknikë këto i ndërtojnë malë. Për shambull, manastirit dhe qanët është në malë. Manastirit ndërtojnë malë. Kishat ku ka banorë për fshlagje në qytetë fshatra. Manastirit në malë. Sëpse atë ka tjetër në ty pak manastirit se sa kisha. Kisha me kërë namazin edhe me lutin edhe kasi mbyllet. Manastiri jo, manastiri është mini qytetë i vogël. Së dhe që tjetë, njëri jo atë të zëmë kanë zashiju, o bora, aftofti, uria, friga, dishka, dhe kërkëndim për njerëzve, në të rësh namazin e ka me veti, ndash frik, ndash pa frik, ndash unë, ndash e që dhe të me falë namazin. A, bënë më falën kish, po, bënë më falën kish. Bënë më falën kish. Ndërsa,
me thonë për shkajnë me qëllin për këtuhit në një kishë për hi për me shku me falë, kja është e papëlqyshme, e urejtëne e papëlqyshme, për ndryshë namaz se namaz, në kishë, në sinagogë, në katedrale, do me thonë, kisha përgjësi të rëdëgzve, të katalikve, në monastire tjerë që thash pak meherën, tana këto namazi, është i pranuar dhe nuk ka arsye mësë me u pranu namazi. Ne namazin e bujna për Zotin. Po, në për vende, në për ato vende ka figura, piktura, skulptura, statuja, po ka vërtet, por ato e bojnë me kruh, amë jo haram namazin. Të kuptohemi, ka dalim. Kështu që namazin bën me faltu. Për mja vërhetuat në shokve tu edhe me një argument tjetër, Omeri radiallahu anhu, në vitin 15 hijri, kur i ka marrë qelësat e Kudsi Sherifit prej të krishterve. Krishterët e ka pasë ndorë, dhe ata kanë qitë vetëm një kushtë, kanë thonë ne pëdërzojna Kudsin muslimanve, ama veç dojna o qaj prisi ju, kalifja ju me ardhë, me pranu. Dhe Omeri përmërujt gjakën, që vërë rahmeti muslimanve, a i ka mujtë me thonë, kështë atja rashbani, sepse ta spatën kam jamajt, o rrëthëkun të naunt. Por, muslimant nuk e interesu me dirë gjakë. Ja. Përsa ka mundësi, një pik gjakë muslimanës e dirë. Pra Omeri o që përmërujt gjakën e tyne, të krishtarve, o që pej me dinës, edhe shenë këtë së shërif një mi kilometra. Me mushk. Jo me Mercedes, as me BMW, me mushk. Me tesha të skyne. I ka pas dikon 12 harna lecka, që fistanën e vetë, kërë shku në këtë që atë me marë, me mi pranue tjelsat, prej delegacionit, prej liderve, të krishterve, edhe me hy musliman qytet, e mos më dirë gjaku. 12 lecka në trupin e vetë harra, që kanë harru në gjirpon. Njëriju më i fortin bot, në atë zaman, shtetit më të fortit në bot. Por, nuk o buaj kalife, me shite qallum, aty shme thonë. Mend. Mend i bjene dhe qallum, thë e përdore, me shite qallum, me shite këshem dikushene. Ja. Ajo bu kalife, mi kontribu vatanit, mi kontribu shëqëris, mi kontribu muslimanve. Te ju atë jetin, mësim duke t'jen në Zvicërës në Gjermani e ka pa thonë Merkelja një fjallë njëherë, Allahu të bëftë muslimane, shumë lutën për të me bëzë zotë muslimane, i thanë dikush dhe gazetar ti pa del me një partesha, dhe tha thjesht, po në nuk jam, shkurt të qartë, nuk jam në manekene, që shithojnë? Po, manekene. Manekene, që i tregan teshat, lejleshmëri teshave, që shi bine, modën e reja, nuk jam në jo. Unë kam ardhë, tu mi shërbi popullet, nuk kam ardhë, me u bo manekene. Vlera. Tani kore pon, atë të krishterë të mirin, me gjitha të harna. Dhe jo e të mkaqë, por madhështia kësaj në hlej, shte, Omeri me shërptorin e vetë, që kështë të punëtorin e shërptorin të isi dush, rrugë e gjatë, nuk hip të këtë gjithmonë hipun, dë vetë gëmë më shkesin zangë, të s'keshin dë, e ajme jetës në kam, ja, por herë Omeri me hip, e herë ajme hip me rënë, kalifja me shërptorin. Kër shkun mëritën të këpalati, të këkalaja, qytetit Kudsit, në Palestinë, i ra Omerit me ngreh mushkën për litari, ndërsa shërtori hypo në mushkën. Dhe njërës da tje që a ishen për rrëth, përthejnë që erdhëmeri. Ta shtë krishtar për i kalajë në altë, se hala ta se ndalë poshtë, hala se kanë qëllë dyrtë, për prejshë dhe Omeri, krishtar të në altë atje për këtyrin, ku Omeri, qa që për vjenë, e cilë është ta Omeri këto. Omeri dhe natërështë
Men men jag ska inte säga att det är muskelnål, på det är en kokarna från er kommer dit så. På kura morgon är det så att det är en muskel. Plus att sina korrektioner från er kommer dumma att harna leds kan truppen av det. Det är morgens. Bara ta om er är det bor som nu kommer och mördinkar med. Så det är det här med honom. Ja drzun tjelsin tjere tjere o mere tha, mëzga bë kush me preknit krishter. As gratas, minas, pleçta, sinagogenas, ate. Dhe, deshti me shku më falë kë kanë këta Bejt Lehem. E qëtë kanë dherë të rëzër Palestin, Bejt Lehem është kisha pej, thonjë ta është pej kohës të saot. Pro të ndonjë se është kisha që ka lindë të saon te, pro të ndonjë që ashtu. Edhe kërënojnë që kisha me vjetër. Tamam? Deshti me shku më falë. Por, o tut me falë, kish namazin, tha se, po tutna që muslimën pastaj e marrin për tekst, shkak, arsye, namazin tem që e falë ahtu, dhe prishin kishen, e bojnë gjami. E s'po du. Për nëjshë pat më falë kish. Omeri nuk punon pasën net. Po t'ishtë ndaluar, Omeri nuk do t'kishtë dashur, apo nuk do t'kishtë insistuar me u falë në kishë. A kuptove tash? Pra Omer radiallahu anhu ka desh më falë në kish. Namazin kish pranohet. Edhe ka se zaton pak tepër për nëjse. Në bëne halal. Po. Mirë, ne atë profesor do të marim edhe një dëgjus në linjën direkte. Mirë, letjet i fundit, ti marim edhe një apo dy pyetje këtu, sepse po jafruem i fundit. Alo? Alo, no, Mrama. Mirë, Mrama, urdrani. Selam aleikum, hoxhën e përshëndes. Një pyetje të shkurt, po pyetja dhaj, të përmatë dhe do ka pak pyetje, po duhet të mësoj diçka më shumë. Nesër a do të agjëruar, ditë e madhe më agjëru, edhe e dyta pyetje, a ju thuhet, se dëgjova ditë pas për të një shkollë për krishterët, a janë krishterët besimtar edhe ja udit apo jo? Ju përshëndes. Selam aleikum. Krejt qartë profesor, se nuk arrita me pjesën e fundit. Mirë, faleminderit shumë. Të përshëndesim. Që shpëndon të besimtarë? Ta jenë besimtarë, po jenë besimtarë në fejnë e vetë. Kur tuj besimtarë në fejnë e vetë. Po. Ata i thujnë vetë, se cila fejë, thëtë vetë i besimtarë me letën e vetë, ata që janë jashtë të në thëjnë pa besimtarë. Ne vetë krishterë në thëjnë jeni pa besimtarë. Ndërsa ne u themi se kush nuk ka musliman, është pa besimtar. Ne kem të leqë, parem është këtë fesë. Kush është jo musliman, është pa besimtar. Kush është musliman, është besimtar. Shtë e kina në musliman. Tani, a jenë besimtar e se mështë nëse mëndën, a jenë musliman, jenë nuk jenë musliman. Ata janë ehlul kitab, idhëtar të librave të shenjta, por nuk janë musliman. Ja, janë idhëtar të librave të shenjta, besimtar të fesë tyre që e kanë ata. Por nuk janë musliman. Për me qenë musliman, dohet me besue shahadetin, e shahadun la ilaha illallah, o e shahadun Muhammeden abduhu rasuluhu, me falë namazin, me dhe agjeri zëqatin, Ramazanin, haqin, por me besuë Allahun, milashtë Allahut, librat e shajta, e ata se besuën Koranin, pejgamert, ata se besuën Muhammedin, sallallahu aleyhi wa sallam, me besuën ditën gjikimit, ata besuën, po e besuën, dhe ka dan dhe ka derë. E Allahu ka gjeku në Koran, Koranin për fillimin dhe në fond, të regan se, i thtartë e librave të shajta nuk janë muslimen. Për shambull, në surat fundat i Koranit, surat të lbejnë, inë lëdhine këfëru, me nehle lë kitabi vë më shrikine. Ata të cilët kanë bëhë kufër, pra kufër dhe me thonë jo muslimen, nga i thtartë e librave të shajta, në klapa, e vrejdet kështeret, vë më shrikin, edhe paganet i dhejtarët. Njëzër këtë dënja janë, të shprehe tjetër, musliman dhe ju musliman,
dhe munafik. Tri lloje njerëzish. Musliman dhe jo musliman dhe munafik. Munafik e të shitet që musliman, për fakt nuk ka musliman. Amo i thena munafik. E që janë pëshefta ta. Jo musliman janë deg-deg. Ke musliman i thtarët librave të shajta, të krishtarët që fut, e që janë mëse afer mi meneve. Jo musliman pagan i dhejtar, mushrik, të tje, politeist, ata futën bashkë me ateistat, naturalistat, e të tjerë të cilët, ose nuk kanë kurfar feje, ose kanë fej pagane. Ata e në largë neve. Për ata nuk lejot martu me ta, nuk lejot me humër mishin e tyne. Sepse, shumë dalim të madhë kena me ta. Me ta kem dalim shumë të madhë. Ndërsa me thëtarë të liberat shajta, me të krishtërët edhe me evrejt, baza e fejës në bashkanë. Nga se ata i kanë pejgamberët, ne i kemi pejgamberët. Ata i kanë libra të shajta, ne i kemi libra të shajta. Ata e besojnë një zët, ne besojnë një zët. Por, për faktin që ata kanë pësu ndryshimin fetë tyne, edhe nuk e kanë besu pastaj që është dosh me besu Koranin, është dosh me besu pejgamberin, nuk e kanë besu, andaj edhe nuk janë bo musliman, për të kanë metë i thtarë librave të shajta. Po, mirë, atër në mbetet ku vetëm edhe për një pytje, profesor, sepse kemi arritur thuaj se krejt në fond. Thot një dëgjusë, selam aleikum, thot profesor, a ke mundësi në ligjratat e tua, apo edhe në dersët të cilat i mbuan të potencosh diçka rreth prindërve të cilat e ka shkrujt, kështu jo a shkatruaj njëtën fëmive të tyre. Kjo është të rallë, kjo ndodhë rallë, runa zët, ndodhë, për ndodhë rallë. Tani kjo ndodhë rallë, këtu edhe këtu ka mahabet, ndodhë rallë kur qëllimisht prindi, drejtohet këndër fëmijët të vetë, që kjo është edhe ma rralë. Prindi, drejtohet këndër fëmijët të vetë. Ma shpesh se kjo është, kur prindi nga papjekuria, nga, po thujet, me dimansia nga njëherë, nga egoja tina, mazdia, ignorancë, gjahiljeti, naiviteti, bënë veprime, me të cilat, je që dëmëtën vetë vetën dhe kaqë, por është ka të rakët familjen. Për shambull, shkonë hynë bërgjën fëtë. A ka prindë të cili hynë bërgjën fëtë? Qa me bu mërë djemë të anë i babës? Qa me bu? Ose shku ka lupë bëstore? Ose shku a rrasë kredit ati din fëtë? Ose shku ka marë bërgjë dikon? Këtë sen si vinë? Për punë të kota? Ta shmilon nuk ka, dhe të mjela djemët. Ose, bjenë bela me njerës. Se del jashtë, kapet me njerës, anë gjami, anë kish, anë kafe, anë pazar, anë nga përfusha, anë aftobuz, kapet me njerës, si dhe bela të shpia. I trend. Në këtë rast, pasoja të vujnë, edhe fëmija në zinë i jetën fëmive. Ose, është pa moral shumë. Plak i 70 vjetë, 80 vjetë, me nga, me në ruë gratë, mërë pare, mërë një gru me pare, dhe në tanë, shkën këtanë, koku, i nëzjetë jetë a familjes. Pra, këtu ka shumë ahabet, naturisht, ndërsa, edhe këtu ndodhë të këtë njerëzit, spravohet njëri me babën e keqë, sikur se ti spravohet me nanën e keqë, spravohet me djallin e keqë, me vlaun e keqë, me motërn e keqë, spravohet edhe me shtetin e keqë, me këshin e keqë. Spravohet këto. Spravohet. Pra të insanë dhëtë me mundu me kuptuë në realitet që së dëlpitina. E ki babë dhe mëmyta? Jo mërë dhe, dhe rëmënu,
sa me ma pak pasoja me kalu, dhe sa të vjen i qili. Mënë që është mësme lamë në dalë shumë, mësme kontaktuë, mësme dhanë pare, ande me kërku një zefale, këtë sheshe me thanë, qa me bëbër, zotit që shtu ka dashtë, se diku një ka gaki baba jonë, për nëve kështë e njëve, për e zetë zotit, kuptën edhe juë, ka njës ka pak më rëlluë, bëm bëm e, qa me bëm, qa me bëm. Pra ndodhen këto, qëllimisht, nuk një thëmë se ndodhen shpesh rralë, por ndodhen si faktor, si rezultat, disa faktore që i cejka. Ku me thonë, babës më ndalë, dikush me thonë, të apedit që janë zivë dhe thminë jetën, thëtë jo, nuk e kam për ata në thminë i du. E që i bje nuk e bënë me qëllim. Qëllim ishtë nuk ka për dëmë të thminë. Po veprat e tina për dëmë të, një buka për kujlaqe kjo punë. Kjo buka për kujlaqe, një i tashtë. Kërësore thminja, nuk e qëllin sytë thminja. Nga anë financiare, se nga anë moralit, se nga anë ftyrës ka me dalë gëshia dikona. Kej dyaja, e din që kanë babën belegji, e kanë babën fesadji, e kanë babën haramji, e kanë runa zëtjara, bi Allahu në arrujt. Allahu në arrujt, la ilaha illallah. Allahu në arrujt, Allahu në arrujt, Allahu në arrujt iman, në arrujt ftyrë, në arrujt karakter, në arrujt ndërgjegjen i madhë zëtë. Në arrujt me atë në kryja, Rabbi. Atër profesor, faleminderit, kjo ishte edhe pyetja e fundit për sonte, të nderuar dëgjues, ju falenderojmë të gjithëve për vëmendjen. Inshallah takojmë javën që vjen. Deri atëherë, mirëmbëjtje. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhana